çifte shkurtojnë distancat mes shteteve për hir të dashurisë. Tri vajza të vendosura për ta shijuar ditën më të bukur të jetës, por edhe me dëshirën për të dalë të parat në këtë betejë nusesh. Kush do të fitojë? Një gazetare kureshtare dhe drejt për drejt si Raela, një financiere që ditë bëjë mirë llogaritë në jetë si Monika, apo një oficere sigurie aeroporti e kujdesshme që të mos t'i shpëtoj asnjë detaj si Irma. Para se të shohim dasmat, le të njihemi me historitë e dashurisë së tre nuseve tona. Kjo histori dashurie me shikim të parë ka ndodhur në Pekin, kryeqyteti i Kinës, ku turistët vrapojnë me një frym të shijojnë pamjet magjepsëse nga lartësia. E fati deshi që qiellin e shtatë kinez ta provonin Raela, kjo vajzë zhurmshme nga Shqipëria, dhe Faizal, ky djali i qet nga Pakistani. Protagonistja kryesore është Nusja, 30 vjeçarja nga Shkodra, aktualisht gazetare që prezanton në Shqip në valët e China Radio International. Letitur për sot nga Raela, mirë dëgjofshim javën që vjen. Nuk e kishte imagjinuar se do t'i binte nga Kina për të zgjetur dhe njeriu në jetës, por ja që rastësia është mbreti i botës. Në momentin e parë në fako jam takuar me Faizalin, ka menduar që është arab. Çdo gocë ka për shembull, jo i dua me si boqell, jo i dua më ashtu. Unë s'kam këto komplekse, e dua të gjatë, fundën Skënderbeu, Zeshkan. Këto i kam parzore. Ai kishte të treja. Edhe mendova që oh, ka pa jackpotin. Yeah, in the first day I saw her and she was very different from me and I liked that point of her because it attracted me more towards her. E bëra muhabet Pakistanin, thap, nga e bie, thash një herë. Futem në Google, ku lexoja aty pastaj Islamic Republic of Pakistan. Oh, thash, do vi perçe. Zjarri i pasionit ishte ndezur, derisa një ditë vendosën që të lidhin jetën bashk. Por Raelës ju deshën 3 ditë të vriste mendjen si t'ia thoshte mamës së saj se ishte dashuruar me një djal pakistani. Më mori në telefon dhe më tha: "Mam, mos ik nga zyra, sepse nga ora 5 e pas drekës, më dil në Skype se do të bëj prezentimin e një shoku." Edhe si përfundim e fulla në Skype, edhe i thash, mami fulli pak qik ti edhe i kthejva në Skype. Në momentin e parë, ngella, se nuk e njëja. Masa i piti nga je, edhe filloj me telefonat, ta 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 ta, ku e gjithë, si e gjithë, a u maru në tjerët. Ndërku që mamaja Faizalit përkërkon të një nuse për djalin në Pakistan, një gocë të mirë, të urtë, të ndershme. Prezantimi i parë i krushqive u përjetua me ankth nga familjarët shqiptaro-pakistanez, sepse u përkisnin kulturave të ndryshme, por krushqia ngjiti. My mother loves her, yeah. U njohën dhe u fejuan në Kinë, po martohen në Shqipëri dhe Pakistan. Nusja u thon drejt Islamabadit, ku celebrimi nuk është procedurë thjeshtë. Atje do të bëjë nikah, që ndryshe quhet martesa zyrtare me dokumenta sipas rregullave të Islamit. Në marrëveshjen e martesës që duhet firmoste, Raela u përball me kritere të forta që as nuk i kishte imagjinuar ndonjëherë. Vallaj të një dy pyetje unë u shkriva. Një ndër to ishte që unë do veja një çmim për vete. Unë do ta vej me shumë zero, i thash, që të kushtoj çik si shok. Një ndër pikat e tjera të kjo letër, që ishte pap shumë e veçantë për ne, ishin tre opsione zgjedhje. Nusja: A është e virgjër, B është e divorcuar, C është e ve. Që do thotë, nëse nuk je virgjër, o je divorcuar, o je ve, s'ka alternativë tjetër. Unë rrumbulla kova e virgjër. Tash ti mos pyet më për këtë pikë. Elim. Faizali gjithashtu kishte për ta firmos, firmosi edhe ai që ishte i virgjër, të dy domethënë me kilometraz zero. Si për çdo histori dashurie me happy end, pas martesës vin fëmijët. Çifti ka bërë kontratë fshehtë se sa trashëgimtar do të sjellin në jetë dhe emrat që do t'u vendosin. Unë i dua emrat shqiptar faktikisht dhe kemi bërë një marrëveshje. Nëse do jetë gocë, unë kam akses të plot që të kemri dhe i thash, nëse goca do më dali me hundën tënde, 18 vjeç do i paguajmë operacion plastik. U nis drejt Kinës vetëm dhe po kthehet çift për ceremoninë e dasmës në Tiranë. Vajza e vetme nga Shqipëria që lidh kuror me një djalë pakistanez. E si gjithmonë, edhe këtë herë ka marrë bekimin e nënës së saj. Në gjeografinë e vajzave nga shtetet të ndryshme, Irma është lituanezja tipike me sytë e thellë blu dhe flokët biond natural.
na fton të njemi me kryeqytetin e vendit të saj, Vilnius. E parë nga lartësia, gjithçka duket e mrekullueshme, si kjo nuse që lidh kuror me dhëndrin nga Elbasani, Klisman. U pam për herë të parë në festën e 18 vjetorit të saj. Mbreslënës apo goditës ai kryqëzim shikimesh. The first time I saw him was on my birthday when I was 18 years old. Jo, më duk shumë e bukur. Bam muhabet për 2-3 orë. From then on, it's history. You get to hear me now. Takimin e parë vetëm për vetëm, ndoshta nuk e kishin imagjinuar kështu. Por ndodhi në dyqanet e Londrës, në magjinë e atmosferës së bukur të krishtlindjeve. I bought him a Christmas present, he bought me a Christmas present, and we went for some dinner. Janë të dy 24 vjeçarë dhe po celebrojnë dashurinë e jetës. Klismani është dashuria e parë dhe e vetme për Irmën, dhe po ashtu për Klisman. For me, Klinsman is the first and the last relationship. He was my first boyfriend and he will be my first husband to be and the last husband. Hera parë për të dy. Kemi pas njerëz që flisim me bashkim, po jo se ishim të lidhëm me njëri tjetër për shumë kohë. Tu prezanton të prindërve të dashurin shqiptar nuk ishte e lehtë për Irmën. But once they met Klinsman, they saw that he's not how everybody thinks, typical Albanian. So my mum and dad are very happy that I'm getting married and they think that I couldn't get anybody better than I have already because he's such a lovely boy. Irma e qeshur në portret dhe ngrohtë si natyrë që vjen nga shteti Baltik i Europës Veriore, ka mësuar shqipen e dashurisë nga lidhja me Klisman. I am getting married to Klinsman because me pëlqen të martohen me djalit e Albasani. I came today with my mother and my mother-in-law in Albania, I think it's Krushka. I came with them today to choose my dress, maybe two dresses. E më herë mendova që t'i sugjeroja dhe t'i vishja fustanet e linjave të ngushta, sepse mendova që do t'i shëndriste dhe do ishte tamam si ato modelet e pasarelave. The first dress I knew it wasn't for me because I like something that to have so it has straps or sleeves because I feel very uncomfortable. In Lithuania, we have betla with the pearls. If the girl wears the dress like this, all the life she will cry. Ne këtë gjë nuk do ta dëshironim kurse si, kështu që kaluam në një model tjetër të po atij stili. Very elegant at the back. This was more me, this was more simple. I really like that. Un pëlqen shumë. I love it. Irma kishte menduar që të kishte dy fustane të parë në ditën e saj të dasmës. Un pëlqen shumë. Ti pëlqen shumë, po. Ti provon tjetër? Jo. No? Yeah. When I will be walking down the aisle, I'll feel very glamorous in that dress. Kisha një surprizë për Irmën, që desha t'ja lë kujtim nga familja ime. Mamaja ime ma ka lënë mua dhe unë dua t'ja pasoj Irmën si nusën e djalit që e kam. Dhe ta bëjmë nuse shqiptare ta mamën Irmën. Po. I didn't expect it. It's a very nice surprise and very excited to have it and wear it on my wedding day. What I really wanted for the wedding, so. Oh. Faleminderit shumë. Faleminderit. Të lutem. Irma me ato veshur ishte një nuse edhe më e bukur akoma. Rastësia mbreti i botës për nusen Monika dhe dhëndrin Besi. Ata nuk e fshejnë se u gjendën në vendin, kohën dhe me personin e duhur. Një kryqëzim shikimesh ndezi shkëndijën e parë mes tyre. Me Besin jemi njohur në ambient të punë. Më pëlqente kur më ndalonte, më fliste, më pyste thjesht gjëra të thjeshta, jo ndonjë gjë. E shikoj në sy aty dhe i them, "Ik se do mos më shif me ato sy bluze, do marrësh në qafë." Dhe ajo që e kthem thot, "Ju meshkujt jeni gjithë daltonik," thasë, "sytë e mi janë jeshil, thë, nuk janë blu." Një ditë, Besi e pyeti Monikën nëse kishte dëshirë ta shoqëronte në qytetin e Pogradecit dhe mori një po entuziaste. Gjatë këtij udhëtimi jashtë Tiranës, shkëmbyen puthjen e parë. Pas propozimit që nuk ishte si gjithë të tjerët, ja si e rëfen me nota humori Besi. Shkoja afër të shilë i them, "Gjo Monika, unë e di që ti e vajzë vetme, por unë kisha qef për ty t'isha një vla, t'isha një shok." Në fund fare do më thonë, unë për të dashur kisha dalur.
Pastaj, a i më thot do të kem vla shok të ngushtë edhe... Dhe t'isha një dashur për ty, t'isha diçka më shumë edhe e puth direkt e kshu. Më tha këto më puthit dhe pasaj rinte dhe më shikonte se çfarë do thoja unë. Po disha me formulu, domethënë kisha shumë emocion. Unë kam emocione tash që po e them, jo më në atë kohë që isha i dashuruar. Para së gjithash, Monika është nuse me fat, pasi burri i ardhshëm bën pazare dhe përgatit drekën kur ajo kthehet e lodhur nga puna. Dori dhe një shef kuzhinë shumë i mirë në shtëpi. Nuk jam profesionist, që edhe shu është pasion, gatimi im është pasion. Po, si e provon Monika durimin e bashkëshortit me të cilin ka vendosur të ndaj jetën? Besi rëfen momentet e përgatitjes para një darke në restorant, apo një gote në klub? Në kohën që bëhet Monika gati mund të bësh shumë gjëra. Ke një kohë shumë të gjatë në dispozicion. Jo, në kohë që pres Monikën, ikën jetës e këndë të krashët. Dhe kur ndigjon, pastaj mrapa një thirin e dhoma. Nuk kam asgjë për të veshur. Okay, se kemi një fustan super të madh. Monika që kur erdhi në fillim në përzgjedhjen e fustaneve në katalog, donte një fustan të fryrë dhe u fokusuam te këto linja. Normalisht sugjerimi është shumë i bukur. Më rinte goxha bukur në konturat e trupit tim, të bënte të ndiheshe perfekte. Fustani është i bukur, nuk them po që kisha një ide për veten time që t'i qepsha një fustan Monikës. Mamaja e Besit në rast të parë është njëri mrekullueshëm. Ajo është një zonjë pa parë, madje dhe fustanin e fejesës ma ka qepur ajo. Si ishte ideja? Se ne mund ta përkthejmë fustanin e koleksionit. Buz këtu pjesa e parë, domethënë. Kurse këtu poshtë është t'ja bëj si tip verefi, po jo shumë të gjerë. Kuptoj. Ti sa njëjtë një bishmë brapa. Një veref që ri i derdhur, më sa po kuptoj, dhe ishte një gjë me supe, po pa mëngë. Po, pa mëngë. Jo, pa mëngë do t'ja bëj. Unë po mendoj që ne kemi diçka që dhe kemi pëlqyer bashkë në katalog, që mund t'i vim edhe afër ide si ka. Do t'ja bëj për shef. Po u gjet këtu akoma më mirë, po. Ai pari fari ishte shumë i bukur, po ishte shumë i rënd. Fustani i tij ishte tjetër gjë. Me këtë duket që je më e lirshme. Tamam sigurisht shep për Monikën. Ju pëlqen? Më pëlqen për vete. Qëlluam në shenjë, sepse vërtet Monika ishte te ky stil. Ishte komode, gjë që ajo e kishte theksuar që në përzgjedhje në katalog. Nuk dua që të dobësohe, dua të jetë kështu siç është tani, se fustani shumë i bukur. Ke pak shumë i qeshur e mirë. Format po, po. E bukur ashtu. Kaq është shumë bukur, kaq. Na ndihmon materas edhe bodycoti. Për mu, nuk e ditë si për tjerë, mu duk yll. Kjo absolutisht po, përsëri me velor në pjesën e hyrjes. Por ti kishe menduar ndryshe? Unë kisha menduar në altar, diçka pak më të derdhur, me ndonjë material thjesht. Në kuptoj, jete një lloj tjetër stili po, për të shkuar në altar. Kur më ka thënë çuni që do ta sjell Monikën për herë të parë, të nuk zova jashtë mase, nuset i kam si goca. Po për Zotin, për mua, them s'ka si Monika. Jam krenar për këtë marrëdhënie që kanë krijuar. Dhe është e vërtet që nëna, në qoftë se do të birin, do më shumë nusën. Pastaj fustani i tretë ishte wow. Kishte një hapje shumë të bukur tek shpatulla, kishte të ndërthurur sa madhështin, elegancën, po dhe atë gjendjen mondane që të krijon një fustan i sofistikuar dhe me qëndisje të rafinuara gurësh. Të pëlqen edhe ky? Absolutisht. Nuk do doja që ta hiqja, do doja që të kisha akoma tani të veshur. Mua më shumë ajo ai fustan ka pëlqyer. Je të lumtur me Besin. Ju pafsha gjithë në të qesh. Po si shoha si njërë të vrejtë taj po të qirë mami. Vetë ju vjen një moment që shpërthen njërë ju sës... Monika, gëzuar? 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 Jetë lumë për të rashigojnë. Nuset në garë lën takimin për të njohur mes tyre. Por këshojnë rivalen më të fortë. That's a hard question. I think all of us, each one of us want to win, of course. Raila me ekspresivitetin e saj të bën që ta ndjesh më shumë rivalitetin. Ngjyrat ekstreme shfaqin diçka, ato të ndërmjetëmet janë pak më të buta, kështu që besoj goca nga Lituania i mund të jetë më tërheqëse. Duke mbajtur sigur rezervë kulminacionin e ceremonisë, nuset na zbulojnë veçantitë e dasmave. Për mua elementi më rëndësishëm në dasmën time është atmosfera. Çka i kam kushtuar faktikisht më shumë vëmendje është sigurisht nusja, pasi ajo ditë është për ty dhe ti je princesha asaj nate,
I pay attention a lot to decoration because it's how you feel comfortable when you come. So it shows your personality, what you're like, what you want, and the wedding dress. Because the bride, I think she has to look the top of the top. Kush prej tyre do të shijojë me bashkëshortin resortin me 5 yje në Grand Premier Belek nga Sava Tours. Raela, Irma dhe Monika janë gati të shkojnë si të ftuara tek dasmat e njëra tjetrës. Ato do të komentojnë dekorin, fustanin, ushqimin dhe atmosferën. Gjykimit të tyre do t'i shtohet vlerësimi e ekspertes Ami Event, Amarda Toska. Kush prej nuseve do të fitojë këtë gardë të hedhshme? E zbulojmë pas pak. Raela, Irma dhe Monika janë gati të shkojnë si të ftuara tek dasmat e njëra tjetrës. Ato do të komentojnë dekorin, fustanin, ushqimin dhe atmosferën. Gjykimit të tyre do t'i shtohet vlerësimi ekspertes Ami Event, Amarda Toska. Kush prej tyre do të shijojë me bashkëshortin resortin me 5 yje në Gural Premier Belek nga Sava Tours? Nusja e parë që nis garën është Raela, me ceremoninë plot ngjyra shqiptaro-pakistaneze. Ajo lidh kuror në dasmën me 140 ftuar dhe me 6000 euro shpenzime. Por si do e komentojnë dy nuset kundërshtare? So beautiful. Decoration of the venue was nice. Sa për yra, më ranë në sy shandanët, të fund më jemi nësuar në përdasma të shikojmë kristalit të varura, ndërko restoranti kishtë mënduar vetë për këtë pjesë. I like it. It's not too much. Dekorin e tavolinën e qiftit ishte i realizuar, ndosë unë do kisha preferuar disa detaje romantike, për shumë vendosja një qëriut ose shandanëve të ndezur. Sala Hotel Tiranës është një salë e re, arreduar bukur me shijen e kohëve të fundit dhe nuk është se ka shumë nevojë për të arreduar me një dekor ekstra. I like the combination of the blue and the gold. Dekorin e Raelës e votoj me 7 pikë vetëm për faktin se ambienti i restorantit ishte i bukur dhe më pëlqeu, por nuk pash asnjë detaj për të bërë diçka më të personalizuar dhe më të përshtatshme për një event si event dasmash. For Raela's decoration and at her wedding, I give 9 points because I think it was elegant. The reason why I'm not giving full points is because maybe I would have liked a little bit more here and there, like flowers. Dekorin e dasmën e Raelës e vlerësoj me 8 pikë. When I first saw her, she was like a shining star. A lot of sparkle on her. She looked like a princess with a big crown on her head. Very beautiful. Elementi zjarrit më pëlqeu. Kishte një nuse shumë e këndshme. Ndalloj e qarë që ishte qëndra e vëmëndjes në dasmën e saj. Raela me fustanin e bardhë më duk një nuse bukur orientale. Fustanet e Raelës më pëlqye dhe i vlerësoj me 9 pikë. For Raela's wedding dress, I give her 9 points. Cila pjatë ishte vërtet shumë e kuruar, gati-gati si një vepër arti. Por pjata që mua dhe më pëlqeu dhe më tepër, si në parashitje dhe në shijim, ishte roleja e vicit. The food in complete was nice, it was very nice actually. What I did notice I liked was the petals on the plate. Ishte një role mishi me gjallë kakao dhe me një salcë me aromë kafeje. Por nuk ishte petalja gjëja që mua më të roqe, në fakt,
ishte ajo pika e ujit që simbolizonte vesët në çdo petale në çdo pjatë. Kjo tregon një sofistikim të servirjes së pjatave në një mënyrë shumë elegante, gjë që e gjejmë vetëm në Hotel Tirana. Ushimin në dasmën e Raelës e votoj me 9 pikë sepse më pëlqeu. I give 9 points. I enjoyed the food. It was nice. Ushimin në dasmën e Raelës e vlerësoj me 10 pikë. Eja pravo je bukur e bukur nuse moj, koha jote më e mirë, kohë sot mbaroje. Varë vite dhe loa jote, lagullar me loj, o si shagash for të nuse, sa e bukur sot. The atmosphere was nice of the wedding. It had her traditional music from Shpodra. So I like that. It represents her and it shows her personality. Arruam edhe ne dy nusët e tjera pjesën e rolit të rivalitetit mes nesh dhe u përfshim edhe ne në kërcim. Shëndet me ato duat të leta tani, qërsa të të vënë unë azën që lid besni kri. Tërse fur valen e fundit edhe me lo qaj. Ishte fiks një atmosferë shkodrane. Atmosfera ndasme në Raelës ishte një miksim i bukur dhe i gjithë anshëm, do thoja i muzikës shkodrane. Dhe sigurisht muzika nga vëndi ku vinte bashkëshorti i Raelës. Raela me kostumin tradicional pakistanez, më duke një nuse shumë e bukur, madje një nuse tipike pakistaneze. Kur pash Raelën, ishte wow, vesha që shkëlqente, ishte fiks në përshtatje me Raelën, mua më pëlqeu vërtet shumë. O qen bhi, mera dard bhi, meri ashki, ab tum hi ho. My first time being in a Albanian Pakistani wedding and that's very interesting. Dhe grupi i baletit që performoi kërcimet indiane nga të gjitha herët që unë të paktën e kam parë për event apo dasma të tjera, kishte një lidhje më të mirë të mundshme me këtë dasëm. Dekho, dekho, e shamë bëri divani, dire, dire, bën qaj në koj kahani. Dekho, dekho, है शाम बड़ी दीवानी धीरे धीरे बन जाए ना कोई कहानी दिल पर है दिलकश है दिलदार नजारे हैं. Atmosfera në dasmën e Raelës e vlerësoj me 14 pikë. Më pëlqeu vërtet shumë dhe jam kënaqur gjatë gjithë dasmës së saj. The atmosphere I give 14 points. I like the atmosphere. It was very nice. Maybe a little bit more upbeat music would have been inviting for more guests to come and dance. Raela dhe Faizal, pasi prenë tortën në dasmën e nuses në Tiranë, u nisën për të prerë dhe tortën simbolike në dasmën e dhëndrit në Islamabad. Duket sikur e bardha është ngjyra tipike e fustanit të nuses. Por jo gjithmonë ndodh kështu. Pasi Raela shkëlqeu në ceremoninë e saj, në Pakistan shfaqet me fustanin e kuq, që është ngjyra tradicionale fatësiellse për martesën dhe trashëgiminë. Ndryshe nga veshjet tradicionale të nuses, Faizal ka veshur kostumin klasik të dhëndrit.
Ndërkohë, gjithçka tjetër në ceremoninë e dasmës pakistaneze duket e shëndritshme, atmosferë që simbolizon gëzimin e çiftit dhe dasmorëve. E dyta në sfidë është Irma, me dasmën që organizohet në qytetin e Elbasanit, me 120 të ftuar dhe 11.000 euro shpenzime. Ceremonia nis me betimin në altarin e kishës. Dekori i ceremonisë së kishës ishte një dekor i thjeshtë, i kuruar, i realizuar bukur. Mendoj që ishte më së mjaftueshëm sepse besoj se duhet të jetë i thjeshtë, jo tepër i ngarkuar. Më pëlqeu. Momentin kur hynusja, prisja që të kishte një muzikë ose duart trokite apo diçka që do ta shoqëronte hyrjen e saj në mënyrë që të jepte një ide pak më madhështore ose më gala do ta quaja. Ishte një nuse që rezatonte buzëqeshje të kohës, qetësi. Vello e saj më pëlqeu vërtet shumë, një vello që shndriste dhe i pa saq një nur goca të bukur. Personalisht do më kishte pëlqyer nëse do të kishte edhe një vello të rënd përpara. Këto dhe festanë në kishë të jetin sëpos, të jenë të mbyllur me vjeshtë edhe me atë vela. Edhe dhe në të jetë ishte pak më i magnitur nga bukuria. Ose një pas e kemi pa shumë filma. Sepse ai moment kur dhëndri ngren velën nusës, për mua është një pjesë e rëndësishme në momentin e ceremonisë. Ishte brenda tradicionales. Ajde. Ndose buqeta arri të zhvull pranë nga për meje, ato e priti një nga shëqëruzit e Irmës, po besoj se unë do martohem për para sajtë, jo më larkë se sa nesë. Në dasmën të ndërë. Ishim gjithmonë me gjak të ngrirë se shiu do të fillonte me rrebesh madh nga momenti në moment. Megjithatë, kokteili ishte bërë gati, gjithçka ishte vënë në vendin e dur dhe ne ishim të gjithë me syt nga qielli. Te kokteili më pëlqeu dekori, e sidomos ato qirin që ishin gjatë gjithë rrugës që të shoqëronin me ato druint, pra si druint prerë, si trungje. Rastësisht e kam zgjedhur dhe unë më përpara, kështu që dhe nesër do të kemi afërsisht po të njëjtat detaje dekori dhe në pjesën e koktejlit. Çdo detaj ishte i bukur. Për të kaluar nga kokteili brenda në sallën e dasmës, do të na duhej të pristim edhe pak, sepse në sallën e dasmës së Irmës kishte një dasmë në drekë. Dhe dasma e drekës përfundoi në orën 6 mbasdites. 3 orë ishin shumë pak për të realizuar dhe transformuar të gjithë sallën. Gjëja e parë që më ra në sy, hy brenda dhe del një ambient paksa vjeshtor me shkopinj. Do kisha preferuar ndonjë lule të freskët për t'i dhënë atmosferës ndjesinë vërtet të sezonit kur dasma po realizohet. Kjo është nuse vere. Në fakt po mendoja. Domethënë këtë ngjajnë si deg të thata më shumë për vjeshtë. Vjeshta në fakt simbolizon gjethet dhe drurët e tharë. Në fakt në mesin e tavolinës Irmës ne patëm degë natyrale të ndërthurur me lulen e kumbullës, gjë që është shumë pranverore. Një ndër detajet që dhe unë dhe Irma pas kemi zgjedhur njësoj janë edhe kupat prej pasqyrave. Mua ato vërtet më pëlqejnë shumë. Çdo vit në fakt ka trendin e tij si në koleksionet e fustaneve, nëse do ta marrim një paralelizëm edhe me elementet e dekorit dhe pikërisht dekori i zgjedhur nga Irma dhe Klismani është një nga dekoret më të pëlqyer dhe të preferuar nga çiftet në agjencinë tonë. Pjesa qendrore që më shumë ishte tavolina e çiftit me mbulesën e tavolinës si vello, si fustan në nësërije. Dekori në dasmën e Irmës e vlerësoj me 9 pikë. Kërcimi për se radhë ndryshoj ishte Irma me babajnë e saj dhe bashorti i saj me Tjomen. Si ide ishte vërtet e këndshme, diçka më ndryshe. I give my hand to you with all my heart. I can't wait to live my life with you. I can't wait.
Dhe këto janë detaje që I përcjellin emocione në një dasëm. Pavarësisht se nuk e dija ishte vallëzima bashkë bisedimi afërt, po që ngjelet brenda të këndës më. Në një nga ato momentet prap prekse ku vajza mbështet pa kokën tek jati dhe ditën që martohet. Ushqimi ishte tipik shqiptar dhe ta quaja. Ishte nga to menu që I afrohet shumë tradicionales tonë. Pjata parë kishte mishra, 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 si që ne jemi mësuar në dasë me të kemi mishë. Pjata tretë më pëlqeu, pjesa tjetër e ushqimit ishte e këndshme, pihet, ishte e mirë. Për mua pjata preferuar është pjata e dytë, fileto pule me risotto. Ushqimin në dasmën e Irmës do ta vlerësoja me 9 pikë datë, pra ishte e këndshëm, por jo më I miri. Fakt po merakosesha që Irma po vonoi për të hyrë sërish në sallë, ja vleti pritja sepse ajo kishte ndryshuar totalisht. Ajo kishte fiks ato pamjen fine, elegante, buzëqeshur, plot vetbesim, shkëlqente. Do thojë më pëlqeu më shumë se I pari ndoshta. Modeli I flokëve gjithçka ishte më bukur, ndoshta jepte pak finesë. Fustanet e Irmës I votoj me 9 pikë. I vlerësoj me 9 pikë. Ishte një atmosferë e këndshme. Një pjesë shumë të rëndësishme, të koncentrueshme ishin dhe kërcimet gjatë muzikës lituaneze. Isha përgatitur që do të shikoja Irmë me kostum lituanez, po ndërkohë, cudia, se ishte Irma me veshën ton tradicionale. Pritën fakt që Irma do vishe me veshën e saj kombëtare, diçka më ndryshe, lituanezën. Atë nuk e njohim, ajo do ishte diçka. Por ne veshën tonë e njohim, e dim, gjyshja ime e ka veshë. Për mua, kjo tregon shumë. Ajo ka respektuar kulturën e të shoqit. Atmosfera ishte e këndshme. Ishte një atmosferë me adrenalin që në fillim. Nusja shkoj disa e për të ndru, mori shumë kohë, njerëzve I binte. Vërtet me shumë adrenalin dhe shumë e bukur, por prisja gjatë gjithë kohës që të shikoja që të gjithë njerëzit në një moment caktuar të kishte një kulm kur të gjithë të ftuarit të ngriheshin dhe të kërcenin së bashku. Çifti ishin gjatë gjithë kohës shumë të dashuruar. Pati edhe një kulminacion, sigurisht, dhe duke që e gjithë atmosfera në atë moment ishte shumë entuziaste. Atmosferën në dasmën e Irmës e vlerësoj me 16 pikë. Atmosferën në dasmën e Irmës e vlerësoj me 14 pikë. Atmosferën në dasmën e Irmës e vlerësoj me 16 pikë. Dasma e tretë është ajo e Monikës, e caktuar ditën tjetër të ceremonisë Irmës.
Një ditë ndau dy dasmat në garë, por nuset tona ishin të freskëta dhe gjithë energji për ta shijuar plotësisht ceremoninë e fundit në këtë luftë. Raela dhe Irma rrëfejnë për shtypjet e ceremonisë 15.000 euro të Monikës me 246 ftuar. The decoration of the ceremony, it's very similar to mine, so of course I like it. Ishte vërtet I këndshëm, po për mua ishte si deja vu I dasmës së Irmës. I don't find it uncomfortable that somebody has similar taste to me. Edhe nuk jam ndonjë fan të lulave artificiale, do I preferoja më shumë nëse do ishin natyrale, pasi është edhe stinë e verës, nuk është se jemi në janar edhe. Megjithatë, pjesa tjetër ishte e këndshme, ngjyrat ishin të kombinuara. When Monica came down the steps towards the altar and the groom was waiting for her, it was a magical moment. And also there was a sun going down, so she looked like from a fairy tale. Përshëndetje, unë Begër në njohë pak më mirë atë gjithë ju. Për këtë gjë, mund të them shkurë që është njeri ju me zemën më të madhe në botë. Edhe jam shumë I lumtur që ka bërë dhe zemën e ti njësoj si që zhvetë. Dhe vërdoj, jetë e lumtur dhe të ashtë Shumë faleminderit që na kanë bërë pjesë të kësaj dite. Jeni të dy të mbrekullueshëm. Edhe ju uroj një jetë sa më të gjatë, e di që do jetë shumë e lumtur, sepse lumturia juaj është njëri tjetëri. Të premtova që për ty do jenë një vlaj në vëlluar, dhe jenë shoku ju të ngushtë, dhe jenë një vori për kushtuar, dhe jenë gjithmonë besnik, dhe do jenë për ta të jetë, dhe i sa të këtë jetë në ndarë. Mbas gjithë këtyre urimeve, kaq të prezenta, për mua që jam edhe nusja e kësaj nate, bëhet pak më e vështirë dhe më emocionuese. Por si gjithmonë, zemra ditë flas edhe në emocionet më të forta. Mbi të gjitha dua të them që në ditët tona, jo thjesht të bukura dhe po më të vështira, do diem gjithmonë çadra jote, gjithmonë ylberi I ngjyrave edhe në ditët tona më gri. Pasi ditët e bukura për gjithë janë të lumtura, por unë do jem përkrah teje derisa vdekja në të na ndaj në çdo ditë. And then the ceremony itself was very small but very unique. Për dekorin e dasmës Monikës, në fakt kemi bashkëpunuar ngushtë me çiftin, sidomos me Monikën, erdhi me ca propozime dhe ishte ideja saj të kishte si tematik në dasmën e saj ngjyrën blu, siç ishin edhe damixhela siç themi ne me fustanet blu, ajo donte që kjo tematik të lidhej edhe me dekorin e sallës. Më pas ne e zhvilluam këtë ide dhe mendoj që kombinimi I detajeve gold së bashku me ngjyrën blu ka qenë një përzgjedhje elegante dhe luksoze. I liked the lighting in it. I liked the chandelier. That was beautiful. Mbetet ajo klisheja e ambienteve që gjithçka e bardh, ato drita që rrotullohen. I think there was a bit too much flowers going on at the top. Lulet vazhdojnë të jenë falco, gjë që për mua është pak jo shumë e këndshme, përveç se tavolinës çiftit. I like the glass cubes, very similar to mine. Gjithashtu nuk më pëlqen shumë ato pasqyrat, ato kubat. Më ngjan idenë një bari, një kazinoje, një klubi, po as pak e një dasme. Pjesa e hyrjes së çiftit më pëlqeu. Kishte disa element shumë artistik, shumë të këndshëm. Diçka që nuk e kisha parë tek dasmat e tjera. Her first dress was really nice. It was a very light material
and lovely bit of glitter around here, not too much. Monika me fustanin e parë më duk sa mundane në vezullimin dhe shkëlqimin e gurve, qëndisjeve të bustit ati fustani, sa edhe koket ku hera herës e shia të shpenguar fare duke dal nga roli nusërimit që ajo e bëri gjatë mbrëmjes dhe e luajti shumë mirë atë rol. Valcin e qiftit, ishte i këndshëm, po ishte një valzim tashmë klishe që e shohim pothuajse te çdo qift. Fustane ishin të këndshme, po janë tipik ato të bardhit, pa ndonjë vello, ishin të thjesht, nuk e di, shumë të thjesht për shijet e mia. Përveç të tjerave, dua ta komplimentoj Monikën, i komandoj shumë mirë fustanet. Ditët i kishte gjatë gjithë mbrëmjes në kontroll, edhe pse të dy fustanet që pati Monika ishin fustane të fryrë. For Monika's wedding dress, I give her 9 points. Fustanet e nusërisë Monikës, do t'i vlerësoja me 8 pik. Fustanet e Monikës i vlerësoj me 9 pik. Gjithçka ishte gatuar mirë, ishte e paraqitshme, kishte estetik, por mish, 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 dhe vetëm mish, domethënë. It was nice food. I didn't really like the ravioli, but I liked the chicken. That was nice. Të treja pjatat ishin mjaft shishme, të gatuara shumë mirë, të ngrohta, shërbimi gjithashtu kualitativ dhe në kohë. For the food, I give Monika 9 points. Ushqimin e dasmën e Monikës e vlerësoj me 9 pikë. Ushqimin në dasmën e Monikës do ta votoja me 9 pik. Ju më larg se një natë më parë kemi qenë në dasmën e Irmës dhe kemi ikur nga Irma në të gdhirë. Por jo, nuk e pash fare lodhje në sytë e Monikës dhe përkundrazi, e kam parë gjithkohës në pizë dhe energjike. Mund të them fare mirë se çifti dhe sidomos Monika, nusja jonë, ishte protagonistja e vërtet e kësaj mbrëmje. Monika ishte në formë. Make-up-i gjitha ishin perfekt. Because my wedding was just yesterday, I do feel a tad tired and maybe not as energetic as I was at my own wedding, but I'm sure Monika would forgive me for that. Atmosfera ishte e këndshme, undez, dhe më thënë me shkallë sigurisht. Kishte shumë të rinë pjesëmarës, po duke pasat shumë rini, pritshmëritë e mia ishin që do ishte një bum. The atmosphere was beautiful. I really enjoyed myself at Monika's wedding. Kishte shumë ritëm, alegri. Mendoj që ku njerëzit knaqen dhe kjo gjë reflektohet edhe në pistë dhe në harmoninë e tyre me njëri tjetrin, çfarë do dua më tepër? For Monika's wedding's atmosphere, I give her 14 points. Atmosferën tek dasma e Monikës do ta vlerësoja me 12 pikë. Atmosferën në dasmën e Monikës e vlerësoj me 16 pikë. I just wanna be with you till the final curtain falls. Just wanna be with you. Then no nothing at all. Lufta e nuseve do të shpallë triumfuesen pas pak. Tri nuse u ngjitën në altar dhe pranuan të sfidojnë njëra tjetrën në ditën më të bukur të jetës. Por kush do të fitojë? Monika, Raela apo Irma?
Vetëm njëra prej tyre do të takoj sot dhëndrin me zarfin që siguron një muaj mjalti të paharrueshëm me 5 yje në Gural Premier Belek nga Sava Tours. Para se të përballen me komentet e njëra tjetrës, na rrëfejnë shpirtin e garës. Ndasna ime ishte e thjeshtë dhe diku, por në njëtën kohë ishte shumë e këndshme, ka pas elemente shumë të veçanta, duke qenë kombinimi i dy kulturave, asaj pakistaneze dhe asaj shqiptare. Shpresoj që edhe dy konkurrentët e mia ta kenë pranë të njëjtin këndvështrim dhe do të jenë për mua. We should win this competition because everybody enjoyed our wedding. The girls said they enjoyed our wedding as much as I know, and that's my reason. Unë mendoj se duhet të fitoj këtë garë, pasi mendoj vërtet që dasma ime ishte më e mira. Mike dhe rivale, nuset shijojnë bashk bijut e mrekullueshme të Stile Prezioso, dyqani që ka menduar një dhuratë speciale për fituesen. Kush do tjetë ajo? E zbulojmë pas pak. Deri tani, gjendja e pikëve është Irma 124 pik, ndiqet nga Monika 121 pik, dhe në fund, Raela me 120 pik. Nuset tashmë kanë votuar me 10 pik dasmën që u ka pëlqyer më shumë dhe me 5 pik dasmën tjetër. Por, me rezultatin e votimit, do t'ju njohim pasi të shohim se si do t'i përballojnë ato komentet e njëra tjetrës. Raela është e para që përballet me rivalet. Si do t'i pres ajo komentet e Irmës dhe Monikës? Më shumë kritika pres nga Monika, ndërsa Irma më ngjan më e qitur, më bën sens deri diku nëse mund ta përdor këtë fjalë pa dashur të ofendoj Monikën. Dhe atyre do ngelet hatri më shumë kur dëgjojnë komentet e mia. The decoration of the venue was nice. I like it. It's not too much. Dekori në tavolinën e çiftit ishte i realizuar. Ndoshta unë do kisha preferuar disa detaje romantike, për shembull vendosja e një qiriu ose shandanëve të ndezur. When I first saw her, she was like a shining star. Për sa i përket dekorimit të sallës, unë nuk e doja vetë ishte shumë e egzageruar ose e rënd, pasi unë vetë isha shumë e ngarkuar. Dhe kjo ishte zgjedhja ime, sepse unë doja të isha ashtu siç i Irma tha, the shining star, dhe nuk doja që të më ndriçonte ndonjë pasqyrë atje, po ku diu ndonjë lule se marr ato pasqyra sikurse kam shumë mirë. Secila pjatë ishte vërtet shumë e kuruar, gati-gati si një vepër arti. What I did notice I liked was the petals on the plate. Te kushimi jam shumë e lumtur që edhe goca kanë ditur ta vlerësojnë, pasi unë jam lodhur shumë për atë. Kur pash Raelën ishte wow. It was my first time being in a Albanian-Pakistani wedding and that's very interesting. Komentet e gocave ishin shumë të mira, jam shumë e sigurt që edhe unë nëse do flisja për dasmën time, s'do arrija ta përshkruaja aq bukur. Tani, radha e Irmës. Nusja lituaneze do të shuaj kuriozitetin se çfarë kanë pëlqyer ose jo në dasmën e saj konkurrentet nga Shqipëria. From which one I expect feisty comments, I think Raela, she's very open-minded, so she will say what she thinks there and then. Personalisht, do më kishte pëlqyer në qofse do të kishte edhe një vedhë të rënd për para. E dhëndru të ishte pak më, më i magnitur nga bukuria. Përsa një përse kemi pa shumë filma. That's a very, very true point, but not in all traditions and not in all Catholic churches you have to put a veil over the face, but that's their opinion, so it's great. Rita në fakt që Irma do vishej me veshën e saj kombëtare, diçka më ndryshe, lituaneze. Atë nuk e njohim, ajo do ishte diçka. Por në veshën tonë e njohim, e dim, gjyshja ime e ka vesh. Diçka. So my reason for wearing the traditional Albanian costume for Elbasan was because the wedding is in Albania. I didn't wear a Lithuanian costume because it's more surprising for the Albanian guests that we had in our wedding for me as a Lithuanian to wear an Albanian costume. I was kind of pleased that I have been to reach out to pause that. Ishte një atmosferë vërtet me shumë adrenalinë dhe shumë e bukur, por prisja gjatë gjithë kohës që të shikoja që të gjithë njerëzit në një moment caktuar të kishte një kulm kur të gjithë të ftuarit të ngriheshin dhe të kërcenin së bashku. I'm not surprised because every girl has their own opinion.
Dhe në fund është momenti që Monika të dëgjoj konkurentet. Në disa komente më pikante i pres nga Raila. Irma më duket e heshtur, po prapë se prapë mund t'ja kemë edhe një çik frikën Irmës. Ishte vërtet i këndshëm, po për mua ishte si deja vu i dasmës së Irmës. I don't find it uncomfortable that somebody has similar taste to me. Kemi zgjedhur të njëjtën dekor, duke domethënë njëri përsëritur, thjesht për efektin se dasma e Irmës ishte një natë përpara dasmës time, normalisht aty u pa më përpara, por që kjo ka qenë vendosur kohë më përpara, nuk është se e vendosëm momentin e fundit, ditën e fundit. Gjithashtu nuk më pëlqen shumë ato pasqyrat, ato kubat. Mua personalisht më pëlqen vërtet shumë. Më ngjan idenë një bari, një kazinoje, një klubi, po as pak e një dasme. Në fakt trendet e fundit tregojnë ndryshe. Ndërsa në valsin e çiftit ishte i këndshëm, po ishte një vallëzim tashmë klishe që e shohim pothuajse te çdo çift. Nuk ose më la shumë mbresa. Unë ose dua të vlerësoj më tepër valsin tim, po valsin Raelës ishte thjesht një lëvizje në bazat e valsit, po ta kishte parë Raela me vëmendje në çdo sekuencë të muzikës dhe e kemi pasur me koreografi të përcaktuar. Domethënë nuk është dash që thjesht sa ç'duket. Because my running was just yesterday, I do feel a tad tired and maybe not as energetic as I was at my own wedding, but I'm sure Monica would forgive me for that. Fak nuk e kam kuptuar që Irma ka qenë shumë e lodhme, pas ajo rezatonte që kur erdhi dhe thash biles wow, sa mirë që ajo mbas dasmës së saj ishte plotësisht në formë. Kjo gjithçka ishte gatuar mirë, ishte e paraqitshme, kishte estetik, por mish dhe vetëm mish, domethënë. Pjatat do dalin në transmetim në emision, aty është sigurt që s'ka pasur vetëm mish. Ai ka provuar ai la pjatat e mia apo jo? Çka më befasoi ishte se edhe Besi performonte gjatë vallëzimit të tij, ishte tip i këndshëm. Komentet ishin fiksa ashtu siç e kishe parë shikuar, pavarësisht se them që Irma është treguar pak më fair. Ankthi i pritjes ka mbërthyer trinuset. Ato nuk e fshejnë që zemra u rreh fort. Secila pret bashkëshortin këtë natë. Por kush nga djemt po vjen me buqetën e luleve dhe zarfin? Shpresoj që të zbresi im shoq Faizali. Nëse shoh Besin që zpret nga limuzina, do ishte se thuash qeshia mbi tort. I think each one of us girls want to win. For me, it doesn't matter. Është klisma në dhëndri brënda në limuzin që e bën Irmën të fluturoj nga gëzimi. Duke shpallur kështu çiftin fitues të zarfit, brënda të cilit është destinacioni i parë si të martuar në hotelin me 5 yje Gural Premier Belek nga Sava Tours. Por si arriti Irma të fitoj? Gjithçka ishte në dorë të rivaleve të saj, të cilat e kanë votuar kështu. Vlerësoj një dasmë më mirë të realizuar, dasmën e Irmës, të cilën e vlerësoj me 10 pikë. Të dy dasmat ishin të mrekullueshme. Por nga të dyja, unë do të votoja me 10 pikë dasmën e Irmës. Irma renditet në vend të parë me një total prej 124 pikësh, Monika me 136 pikë, ndërsa Raela me 130 pikë.